Të ndëruar miq, u kthyem në pjesën e dytë të programit të mëngjesit për ditë të mbarë këtu në televizionin 21, ku do të kemi materiale të shumta të cilat do t'i prezantojmë për juve, por këtë pjesë të dytë, si zakonisht, do të fillojmë me bisedën në studio, ku kësaj radhe do të flasim për një festival mjaft të veçantë i cili organizohet për të 17-in vit në qytetin e Suharekës. Atje edhe këtë vit do të mbahet Festivali i Kulturës dhe i Verës Festari. Në fakt, për 7 ditë në Suharekë do të ketë fest, do të ketë mbi 20 aktivitete, do të ketë mysafir të shumtë nga vendi dhe nga rajoni, por sigurisht që për të gjitha këto, neve do të na njoftojnë mysafirët në studio. Këtu e kemi drejtorin e festivalit, zotri Ismet Sukën, dhe antarin e këshillit organizativ, Refki Golopenin. Mirë mëngjesi dhe mirë se keni ardhë. Mirë mëngjesi, mirë se gjithë. Një agendë mjaft e ngjeshur këtë edicion. Po, së pari ju përshëndes juve dhe gjithë teleshikues të Radio Televizionit 21. Festari, sikur se çdo vit edhe këtë vit, është edicioni 17 i tij dhe do të fillojë me aktivitetet shumëta të cilat kryesisht do të thonë janë të karakterit humanitar, kulturor, sportiv, të trashëgimisë e kështu me radhë. Refki, sa ka qenë e vështirë që ti organizoni këto aktivitete, janë mbi 20 aktivitete të cilat do të organizohen për t'i mbledhur një numër të madh të njerëzve, besoj që është një numër i konsiderueshëm edhe i pjesëmarrësve direkt në aktivitetet e festivalit. Ti them të drejtën, ne tash veç kemi bërë një traditë në organizimin e festarit, edhe një pjesë e madhe e njerëzve cilët janë angazhu në organizim festarit, disi jenë rritë me festarin edhe tash e kemi pak më letë, sepse festari është bërë pjesë e gjdo qytetarit komunës e Suharekës, prej fëmijëve deri te njerëzit më të vjetër. Dhe ne kemi një grumull të madhë të njerëzve të vullnetarë cilët dëshirojnë me dhënë kontributin në organizim të gjitha këtyre aktiviteteve. Këshilli organizativ përbohet prej organeve komunale, dhe të në sektorët e ndryshëm të drejtorisë, kulturës, shoqëria civile dhe biznesi. Dhe më thonë, është një trekënsh i mirë, që funksionon shumë mirë dhe duke bashkërditur punët, mes veti kemi arritë që ta krijojmë një agjend të mirë të aktiviteteve që shpresoj që njerëzit kanë çka me vizitu, kanë çka me pa, kanë çka me përjetu, edhe kështu që besoj festari do tjetë diçka veçantë edhe këtë vit. E ku jemi të veçanta, sigurisht se të gjithë shikuesve që më ndjekin ju intereson se cila është e veçanta e festarit. Pse duhet të vinë në Suharekë për këto 7 ditë? Po, unë kisha thënë kështu, dhe më thonë festari është një fest e veçantë, ndoshta është festa unike, jo vetëm në Kosovë, që mbrenda saj ka kaq shumë aktivitete, ku gjatë tërë javës ndodhë për çdo ditë, jo vetëm një aktivitet, po ndoshta 2-3 aktivitete. Kemi shumë aktivitete, por ndoshta ma të veçantë kisha dalu pa kolonin e artistëve, e cila këtë vitë dhe më do të ketë mysafir jo vetëm nga Kosova edhe rajoni, mirë po edhe nga vendet e ndryshme të botës. Nga sigurisht që ndoshta Refkiu më vonë do të tregoj pak ma tepër për këte. Pastaj i kemi aktivitetet sportive, ku kemi turneun paraglajdizëm, i cili është domthonë turne zyrtar i Federatës të Paraglajdizmit Botënor, dhe ku ata pjesëmarrësit aty notohen, domethënë marrin po notohen për rangimin në federatën, domethënë kështu botërore. Kemi pastaj një turne ose një gar në çiklizëm malor, downhill Theranda, i cili organizohet prej mountain bike Therandës, ku deri tash dikun janë paraqit mbi 80 garues, e ndoshta ka me pas edhe garues prej Austrisë dhe Çekisë, domthonë garues profesionistë. Kjo kishtë me qenë. Pastaj i kemi koncertet e muzikës qytetare, të muzikës artistike, pastaj i kemi revy në Rapsodë, domthonë një koncert ose një revy, një paraqitje e Rapsodë më të njohur, të Kosovës edhe të Shqipërisë.
të cilët me këngët e tyre rapsodike do të marrin pjesë në mbrëmje të veçantë për ata. Aktivitete të shumta do të ketë por ne vazhdo për shembull dhe të hanën. Ne do të tek hëna desha të ndalem aktivitetet fillojnë nga 24 shtatore. Aktivitetet do të fillojmë me datën 24 ku do të fillojmë me një program të fëmijëve sepse fëmijët janë ata armaria jonë dhe ne kemi përgatitur një koncert me fëmijët nga komuna jonë. Pastaj çka është e rëndësishme që festari kaftuar emrat e rëndësishëm të artit dhe të kulturës barkomtare dhe ndërkomtare. Në këtë rast, në mbrëmje, në orën 8, bëhet hapja e ekspozitës së artistit të mirënjohur shqiptar që njihet gjithkohë në botë, zotëri Sajmir Strati, me teknikën e mozaikut. I cili për këtë teknik ka fituar edhe rekord botëror në njës. Pra, ka 10 rekorde botërore, është duke ponu në rekordin e 11 në Itali, mirë po, Sajmiri dëshiron që ta nderon festarin, sepse këtë vit festari ka karakterin e humanizmit. Dhe dhe ta përmendi edhe një musafire speciale, që ne e quajmë si musafire nderit e artit, është zonja Ellen Frank nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila ditë më parë ka punuar një vepër kapitale në muzeun e Kosovës dhe do të vinë artistë të martën, fillon do thotë kolonia artistike ku marrin pjesë artistë nga Franca, nga Danimarka, Çipro, Turqia, Shqipëri, Kosovë, Maqedonia dhe Malezi. Kolonia ndërkombëtare e artistëve do të kulmojë edhe me një ekspozitë në fund të festivalit apo? Po, do thotë në fund të javës me datën 29, parashit që të hapet ekspozita me punimet artistike cilët punohen gjatë kolonisë, dhe më gjatë javës, dhe një pjesë e madhe e këtyre veprave të artit mbetet koleksion e festarit, dhe me ato vepra ne dëshirojmë që në të armën të formojmë edhe një muze të artit që ndoshta ende në Kosovë nuk ka. Kështu ka planet mira, ondrat mira që duhet t'i ndjekim. Urojmë që të bëhen realitet. Keni edhe aktivitete humanitare. Këtë vit ka aktivitete për durimin e gjakut dhe aktivitete të tjera që ndoshta do t'ua lija juve që t'i thoni. Po, sikur se edhe vitet e më hershme më përbashme, në kuadrat të festarit dhe vanë në egzistojnë aktivitetet humanitare të cilat këtë vit fillojnë ditën e martë me durimin vullnetar të gjakut. Ne kemi fillu qysh prej fillimit vitin 2002, kërë kemi organizu festarin e parë, qysh nga atëherë dhe më thonë dhurimi i gjakët ka qenë gjithmonë në agendën për çdo herë, edhe kemi pasë rast dhe më thonë që në gjatë një ditë janë dhuru edhe deri në 115 doza të gjakët dhe nga për entin e kombëtar të transfuzionit të gjakët. Pastaj i kemi organizimin e garave për persona me nevoja të veçanta, të cilët do të bëjnë dhe më thonë gara në 4 disiplina, në pikado, shah, vrapim me karoca edhe basketbol me karoca. Mandej, përshkak se ndoshta nuk e dija e din shikust, mirë po, para disa vite, në vitin 2000 është Djeg, dhe më nështë është biblioteka e qytetit, dhe me atë rast një numër shumë më madhe, konsiderushem i librave, të cilat kanë qenë ekzemplar në bibliotekin e qytetit, janë Djegur edhe ato. Edhe ne ka shumë vite që organizojmë dhe bëhëm dhurimin vullnetar të librave nga qytetarët ose edhe institucionet për pasurimin e fondit të bibliotekës e qytetit. Dhe nga tradita viteve të kaluara, sa kanë treguar vullnet për të dhuruar librat njerëzit? Po, kemi pas raste, mjaft raste, ndoshta kishta me i cekën në mënyrë individuale ka pas shumë qytetarë që kanë dhuruar libra, mirë po kemi pas edhe prej shtëpive botuese, ose prej ndonjë kompanije tjetër, ose edhe prej shkrimtarëve të ndryshëm, do të thonë që kanë dhënë një numër pak më të madh të libra për bibliotekën e qytetit. Do të ketë edhe një aktivitet tjetër mjaft interesant që më dok i rall, revyja e rapsodëve, kush do të performoj këtë vit, qëfar do të ketë tek revyja e rapsodëve?
Mendoj se revija e rapsodve është një aktivitet tradicional i festanit që ne kemi dasht me përkujtu rapsodin e njohur Riza Blace, i cili vërtet ka dhonë një shpirt dhe kalon një begati të trashëgimisë kulturore, shpirtërore, fushën e muzikës, dhe në këtë rast ne kemi ftuar rapsod nga Kosova, nga Kuksi edhe nga Mirdita. Kështu që është gjatë kësaj nate do të performojnë, besoj që dikon rreth 15 grupe të rapsodve me pikat e tyre muzikore. Na e kemi për qëllim të ruajmë këtë frymë të muzikës sepse kohëve të fundit veç ka një ramje të dukshme në arenën e agjencëve ndryshme popullore kështu me radhë, dhe kjo lloj muzikës ka pas një rol të jashtëzakonshëm në histori, në zhvillimin e kulturës tonë dhe në zhvillimin e asaj shkollës popullore ta quajmë, sepse përmes muzikës rapsodike janë ruajt vlerat, traditat, është thonë historia, është tregu, janë tregu ngjarje të ndryshme, dhe kështu që është mirë që gjanat që janë me vlerë shpirtërore dhe tradicionale tona t'i ruajmë, sepse kjo është edhe qëllimi i festarit, dhe më në. Është më rëndësi të përmendim edhe aktivitetet traditës që ne do të zhvillohen gjatë këtyre ditëve, prodhimi i rrushit, i verës, i rakis. Pas pak disa të kaloj edhe të këto, por... Se ta shkojmë bashkë konga, vlena, rrushi, rakia, shkojmë shumë mirë. Me verë, me rrush, me rakia. Ne i kemi disa produs të jashtëzakonshëm shumë të mirë në komunën tonë, si Dardin e Javajn, pastaj Kosova, Sorika Vajn, Theronde Vajn, dhe të cilët... A do t'jenë vetëm venarët e Sorikës pjesë marrës në... Kësaj rade do t'jenë vetëm verët e Sorikës, sepse në të armen ne jemi duke bo planet që në festarën e arshëm të bojmë një panajirë ndërkomtarë, ku veç kemi kontaktu disa kompani nga Italia, nga Shqipëria, Macedonia, normal që dhe tëftohen edhe fshinje tanë nga Rahovici, edhe pse jemi pak konkurent me ta, po i duhem shumë, i kemi mishtë mirë, dhe shpresojmë që në vitën e arshëm vërtet ky panajirë tjetë i organizum shumë mirë, por mësë vlenë të përmendet që gjatë kësoj dite do të organizohet edhe parada e prodhuesve, bujqve, ekspozita e mjaltit, e pemve, e gjitha e rushit, dhe thot... është një festival me një dimenzion mjaftës gjërë të aktiviteteve të fushave të ndryshme, dhe të ketë edhe koncerte të cilat lidhen edhe me muzikën qytetare, të cilat për të cilat përbesoj që tashmë keni edhe të konfirmuar emrat para se të kalojmë tek panajiri. Po, gjithmonë, dhe më thonë edhe aktivitetet muzikore kanë qenë pjesë nështë për aty në aktivitetet kryesore të agendës e festarit. Këtë vit, dhe më thonë, në festarin e fillojmë të hanën me një koncert të fëmive, një performancë të fëmive, të këndim, valzime dhe baletit. Pastaj në mramje do të vazhdojnë me paraqitjen e grupeve lokale, dhe më në disa grupeve lokale dhe me DJ, dhe më në që është mramje për të ri. Për posë rëbjusë e rapsodet të cilën Refkiju, dhe më në të regoj dhe e spjegoj kur organizohet, ajo organizohet ditën e martë. Ditën e mërkurë kemi një koncert të 15 vjetorit të themelimit të grupit artistik muzikor të Randa, që cilët janë do... njërës të cilët e kanë të gjithë një profesion punojnë, dy për ty në janë asimtarë të muzikës, nësa shumica për ty në dëmën janë njërës që kanë profesionet tjera, mirë po e kanë si pasion edhe dashuri muzikën, edhe kultivojnë dëmën këngët të vjetër qytetare, këngë artistike. Ajë do të mahat të mërkurën në ora 20, ajë koncerti, normalisht do të ketë edhe musafir tjerë të ftuar. Pastaj e kemi rock
koncertin edhe Rhythm and Blues, ai do të organizohet ditën e premte. Do më thonë, dhe i tashë kemi, si, me qenë se përthëm, këtë vitë kemi pas pak një problem, se dini që Suareka është balafaqu para 12 dite me vërshimet e cilat kanë bo, do me jashtëzakonisht të mëdha në komunën tonë, edhe kemi qenë do të fokusum shumë në këtë anë. Mirë po, tani për tani do të marrim pjesë se kemi të konfirmuar grupin West Side Family, që do të vjenë në ty edhe grupi 4-4 nga Prishtina, mirë po do të jetë disa grupe lokale. Ndërsa nga aktivitetet sportive, duhet të aceket, dhe më thonë që për post tyre maherë që i përmenda, ditën e dil do të organizohet një turnir në ping pong, Theranda Open, 2018, edhe do të organizohet ditën e shtunë turneu ndërkombëtar në Taekwondo, ku do të marrin pjesë me siguri mbi 200 garues. Deri më tani besoj se aplikuesit e Kroacia e gjitha këto po. Do të jetë me karakter ndërkombëtar edhe kjo. Me karakter ndërkombëtar. Panajiri i verës do ndalësha pak asë edhe njëherë aty. Zakonisht, sa ka pas të interesuar që gjatë ditës të marrin pjesë të degustojnë verën që prodohet në Suharek, sepse është shumë interesante dhe pjesëmarrja e një qytetarëve dhe turistëve në festival. Po, të them të drejten, vera është një, si të them, veprimtari ekonomike që e kohët fundit ka fillu që tjetë shumë prezente edhe në tregun kosovare dhe në shtëpi tona edhe po kemi vretë që për çdo vjet ka interes më të madhë dhe të njerëzve cilët kanë dëshirë që të degustojnë verën, që të mësojnë ma shumë për verën dhe këtë mundësi e ofronë dhe mëhon kompleksi i venaris Suareka dhe besoj që atë ditë do të kemi shumë usafirë, sepse kemi ftu edhe me ftese edhe dhe të bonë ato ceremonit premjes kalaveshit rushit, degustimit verës, shihimi i ushqimeve të ndryshme tradicionale, pak muzikë gjatë asaj kohës. Dhe mendoj që qytetarët i avlen që këto ditë festarit të vinë e të vizitojnë sa më shumë, sepse vërtet, se cili ka mundësi me gjithë vetën aty ku dëshiron. Ne e kemi edhe këtë mundësi. Për me tregu se sa është i vlefshëm festari, dhe tëtë, muj me të thonë lirisht që mbi 500 njerës, tri sportist, njerës kulturës, të artit, jënë të angazhumë drejt për drejt në realizimin e aktiviteteve. Jo si shikus, dhe thotë, po që morën pjesë direkt në angazhim të realizimit të aktiviteteve. Kështu që kjo veprimtari do të zhatë dy ditë, dhe më thonë të premten edhe të shtunën, dhe thotë, që njerëzit mund të vizitojnë kompleksin e venaris, dhe aty do t'jenë të ekspozume edhe prodhime tjera vendore, sepse rrethi i Suarekës dhe të është shumë i njoftën edhe me prodhimet e pijeve të ndryshme energjike si që është Red Eagle dhe si që në dhe të ujrat pijet të ndryshme që jenë shumë të njoftën në Kosovë po dhe në tregun e jashtëm. Aktivitetet të shumë të do të ketë në Suarek, unë po besoj që sigur që kemi harru ndo njërin prej tyre, por nga këto që i kam shënuar unë, po është që ka dhe shfaqe teatrore, mbrëmje artistike, ndoshta edhe për këto shkurtimisht para se të përmbyllim bisedën. Po, është, dhe më thonë, e kemi një shfaqe teatrale, të një teatrit edhe artistët profesionist, Stigma, edhe pastaj ajo do t'jepet në hollin apo në salën e qendrës rinis, shtëpia Fillbahut, edhe aty do të ketë dikun 100-120 nxënës ose shikues, të cilët pas bëhet fjalë domethënë për personat që kanë përjetu dhunë seksuale ose gjatë luftës ose këto, edhe pastaj do të organizohet një debat, domethënë do të jetë një shfaqje interaktive ku do të ketë debat në mes të shikuesve, nxënësve dhe artistëve ose organizatorëve të tjerë. Qa të temë për festarin? Festarin ndoshta është një për festave të ralla ku në organizimin e ti marrin pjesë
institucionet qendrore, domethënë vendore, institucionet lokale, shoqëria civile edhe bizneset. Festari mbahet nën patronatin e kryetarit të komunës, gjithmonë, këtë vit domethënë mbahet nën patronatin e kryetarit Bali Muharrema, i cili sot për shkak të agjendës se është ka më qenë një përurim i fillimit të ndërtimit në shkollë në një fshat në komunën tonë, nuk ka pas mundësi me ardhë. Dhe i cili e përkrahë, domethënë ka përkrahë gjithmonë domethënë festarin me ato mundësi dhe kapacitetet e veta komplete. Zoti Gullofeni, nëse keni diçka për të shtuar në fund, sepse i smetim duke që i tha. Them kogje shumë për festarin. Kemi edhe shumë me thonë për festarin. Është edhe, por nështë asmuj mi thonë gjithat jo. Për kaqë shkurt, po unë e veç dëshëroj t'i ftoj njerëzit, jo vetëm komunës o Arekes, po nga Prishtina, po edhe në qyteteve tjera që t'vinë në Theron këto ditë, ne dhe ta e kemi bo publike agendën tonë dhe kushdo ku e gjonë vetë vetën jenë të mirë pritur. Kemi edhe hotelet të mjaftushme nëse dojmë nejtë në Soarek dhe është vërtet një javë e mirë që javlenë me qenë këto ditë anej. Pra, festari ka përqëllim edhe zhvillimin e turizmit kulturor, kështë që na jemë të punu në drejtim dhe falemderit shumë për ftesën për krahen e televizionit juaj, gjithmonë ka qenë, unë mund të them se partneri festarit, sepse kemi qenë shpesh herë këtu në Nistanish, kemi folë shpesh herë për, kemi pas shpesh herë sponsor medial dhe urojmë që ky bashkëpunim të vazhdoj edhe. Faleminderit shumë edhe ne ju urojmë juve një po. Kërkoj falë, nëse kemi kohë, vetëm një falëndërim, normalisht falëndërim televizionit 21, do më që nga ka dhonë mundësin gjdo herë të paraqesim dhe honë aktivitetet të festarit, por një falëndërim e veçantë të gjithë atyre të cilët meren drejt për drejt me festarin, që janë dhe më honë personat kyç të cilët meren në organizimin aktiviteteve, pastaj në pamundësi të i përmendi veç a veç gjdo sponsor, falëndërim i jashtë zakonshëm për të gjithë sponsorët të cilët në më honë nuk e kanë kërcy as një herë, po gjithashtu dhe këtë vit, në më honë donacionet e tyre për krahin e aktivitetet të festarit. Po uroj që kjo përkraje të vazhdoj dhe të rritet nga viti në vit dhe uroj një javë të sukseshme, këtë javë maratonike të quaj kështu sepse keni aktivitetet të shumëta. Të ndëruar miqë që në mua në studio ishin drejtori i festivalit të kulturës dhe të verës Ismet Suka dhe antari i këshillit organizativ të këti festivali Refki Gollopenit me të cilët folën për festarin, besoj që deri më tani ju kemi bindur që të shkonin gjatë këtyre ditve në Suharek për të parë aktivitetet të shumëta që kanë të bëjnë me kulturën, traditën dhe me trashëgimin tonë. Në vazhdim unë juftoj të ndishin një blok të shkurtër marketingu për të rikthyer sërish në studio me materialet e tjera të cilat i kemi përgatitur për ju.